Kryetari I Partisë Demokratike, Lulzim Basha, mori pjesë në mbylljen e fushatës elektorale në Devoll. Basha ka kërkuar votat për kandidatin demokrat Bledion Nalbati dhe Partinë Demokratike për të ndalur të keqen dhe babzinë qeveritare, e cila ka arritur deri aty sa të vjedhë dhe lekët e kompensimit e ilaçeve për të cimurët. Asnjë investim në shërbim të qytetarëve, asnjë vend të ri punës kanë hapur, asnjë shkollë të re dhe buxheti të shtetit I mungoi 150 milion dollar në 5 muaj, tha Basha. A I dini që vetëm në 5 muaj ju mungoj 150 milion dolar në dogana dhe në tatime. Po ku janë taksat? Pse nuk janë arkën tonë për bashkët? Pse nuk kthehen në shkolla, në kopshte, në qerdhe, në rrugë? Pse nuk kthehen subvencione për bujqësinë siç patëm premtuar? Pse nuk kthehen rritje rrogash dhe pensionesh siç patëm premtuar? Pse nuk kthehen vende pune siç patëm premtuar? Sepse janë kthyer dhe kthehen në vila, kështjella, hotele dhe luks për oligarkinë. Më 21 qershor, tha Basha, në votën e bashkuar të majtë të djathtë do t'i kthejnë vendit shpresën. Do të miratojnë ofertën e re që u jep zgjidhje problemeve të qytetarëve. Ulje taksash, ulje të çmimit të energjisë, falje të kamatvonesave, mbështetje për biznesin që hap vende pune. Se me votën tuaj, ne do të bëjmë realitet premtimet tona. Ne do të ulim me 25% çmimin e energjisë, do të falim kamatvonesat. Ne do të ulim taksat kombëtare, do të ulim çmimin e naftës me 240 lek për litër, taks shtes që shtoj e dirama. Familjeve të pamundra shqiptare, ju them sot, se zgjidhja e problemeve tuaja kërkon punë dhe përkushtim, por se me votën tuaj ne do të anisim, duke I bërë më të lira, ushqimet e shportës për ju, për ta bërë më të mundur, mbylljen e ditës, mbylljen e muajt për ju, nuk do të ndalemi këtu, Do të heqim taksat për bizneset që punësojnë të rinj, do të ulim taksat për supermarketin që punëson, do të ulim taksat mbi të ardhurat personale për të rikthyer punën, punësimin dhe pagat digjitoze në qendrën e vëmendjes tonë.